Makina e policisë është përfshirë në një aksident të rënd mëngjesin e kësaj të enjte duke u përplasur me automjetin tip BMW. Të lënduar kanë mbetur dy punonjësit e policisë, si dhe shoferi e pasagjeri automjeti tjetër. Të dëmtuarit ndodhe në spitalin e traumës, jashtë rrezikut për jetën, ku janë duke marrë trajtimin e duhur në kujdesin e stafit mjekësor. Ngjarja ndodhi rreth orës 05:15 të mëngjesit të kësaj të enjte, në urën e Vasil Shantos në Tiranë. Drejtuesit e mjeteve janë nënshtruar testit të alkoolit dhe ka rezultuar se asnjëri prej tyre nuk kishte konsumuar pije alkolike. Po hetohet për shkakun dhe zbardhjen e plotë të këtij aksidenti të rëndë.